Si mua më ka dek baba, më ka lënë 10 vjeç. Kur pa izë nënë nuk jam dalë të i pari kojshi. Kur më ka dek baba, më ka lënë kije, lëpe, dhene, dhije. Tonë u duke me i shit një del, ma i kindja mu bojdare. U duke më që vë, më që në pazar, më po di më i shit, më ble diçka. Po nuk ka konë harqe që është tash. Po unë nuk kom pas një më lua. Ma shumë ka ra me punu. Ma punu, shumë ma ka ra më punu. E përmendëm që si largu kër prej këtuet. Çfarë kujtime ki kur je kanë fëmijë në këtë fshat? Qëre kujtime kam shumë unë, të kallëzova si mua më ka dek baba, më ka lënë 10 vjeç. Jetën e ke pas ma të vështirë. Falë Zotit nënë, se nënën e kom pas të meqme, të sjellshme, e më ka këshillue, kur pa izë nënë nuk jam dalë të i pari kojshi. E rezistenca konë e shtirë mu bëjdo, po kem pas gjonë atëhere. Kur më ka dek baba, më ka lënë kije, lëpe, dhene, dhije. Tonë u duke me i shit një del, ma i kindja mu bojdare. U duke më që vë, më që në pazar, më po di më i shit, më ble diçka. Po nuk ka konë harqe që është tash. Atëherë jemi morë me sene vendore, zejtin s'ka pas. Më ble zejtin e këto. Tëna, pe shpije në bon. Po. Prej produktet E tani qyshë. Po, kemi rënu, jem bojdare, tokën e kemi pas, që ata tokë që e kemi pas, na ka bojdare mirë shumë. Me fëmija keni lujtë loja këtë në fshat. Që shukon? Kemi lujt, i di ato që shluhan krejt, po unë nuk kom pas një më lua. Ma shumë ka ra me punu. Ma punu, shumë ma ka ra më punu.